Arben e blend Podvorica ka nevoj për ndimën e popullit shqiptar. Kjo pasi ata po vuajnë nga sëmundje të rënda shërimi për të cilat kap shumën e 50.000 eurove. Nga mjekët është rekomanduar mjekim jashtë vendit. Për t'i grumbulluar edhe 15.000 euro për të kompletuar shumën e kërkuar për shërim, sot familjarët ka nisur një aksion të cilit në kraj ka dal agon Zhini Potoku. Zhini Potoku ka treguar se është rasti rall kur sëmuren dy persona nga e njëjta familje. Na ju këna bashku një aksion humanitar, që me të vërtet është rasti indishëm, babe bie dytë ka nevoj për shërim, blendën nga qa që ka probleme me kokë dhe me sy, Arbeni, baba i ti, që ka probleme që në ta qëndetësore, është diagnostifiku dhe rekomandimit e mjekëve janë që ata do të shkujnë dykon shërim jashtë vendet. Me gjithë shumë është 50.000 euro, unë e kom pranu mjë bashku këti aksioni me që nga kujës ka Lipjanit, kemi disa shoke me që atje që mire me bamirësi, edhe ne nuk bëjmë dalimi kudo që tjetë. Seferi Zajasit janë human e tregon edhe ky rast, kur ndonë se Arbeni e Blendi janë nga Lipjani, aksioni për mbledhjen e të hollave me gjithat pëmbahet në Ferizaj. Ndështë aksionit e tonat shumë të kanë bo që në Ferizaj tjetë nivel vendi komuna që ma shumë të ndimon dhe kërkesës të shumë të komunave për rreth, qoftë Lipjan, qoftë Kaçarik, qoftë Antelezet, ne dhjo të përgjigjemi pa përtejës, në varët rraset që që janë ndeshme dhe shumë e parave që do të mblidhen, me gjithë se në Ferizë nuk bëhet dalem cilë e rrasë është, mjaftën të jetë tenda, mjaftën të jetë njëzë që miren me këtë punë, është një besim i kryuar ndër vite, këmë thonë shpesherë, biznese e Ferizë ose që gjithë mund andimojmë, ka të atila, shijet me shpërndarje, me pëlqime në Facebook, po si do qoftë, Ferizë e tashme është një adresë e njëzëve, unë shalë shumë tjerë që frekuentojnë në gjitha komunat që marim banesa me qëra qoftë, si një zonë biznes, qoftë si një vend ku njerëzit ndihmojnë, urajt jetë kështu gjatë, po urajt që gjitha institucionet kompetente ta kryejnë punën ashtu që duhet, që mos të jemi të ndihshëm kësaj raste, si baba e bie që ka nevojë dot për shërim jashtë vendit. Xhemile Shurdhiqi në emër të familjes ka kërkuar mbështetjen e qytetarëve për t'i dalë në ndihmë bashkë familjarëve. Ne kemi dalë për aksionin humanitar për Arben Podvoricën dhe Blend Podvoricën, të cilët janë babë e birë, të cilët vuajnë prej sëmundjeve ndryshme. Arben Podvorica vuan nga valvula e zemrës, epilepsia, hipertensioni, ku ja kanë rreziku të pomrit, dhe biri i vet Blendi është smurë prej kokës edhe prej syve. Ne kemi filluar aksionin para pak dite, ku është mbledhur një shumë e caktume, ku na duhen edhe 15.000 euro, ku ju bëj thirrje të gjithë qytetarëve që më na ndihmu për shërimin e tyre. Ky aksion ka nisë herët në mëngjes, ndërsa deri në mbrëmje mendohet se do të përfundoj.